Një defekt në sistemin elektrik ka shkrumbuar plotësisht një fugon madhrash në vendin e quajtur Pallatet e Komanit, ndërsa flakët e zjarrit rrezikuan edhe një banes në fshatin Balldre të Lezhës. Automjeti tip Citroen me targa italiane DJ800PB ka qenë i parkuar në garazhin e banesës së shtetasit VG, kur është përfshirë nga zjarri. Ka qenë pronari fugonit, i cili ka konstatuar flakët dhe ka njoftuar më njëherë policinë dhe zjarrfiksit. Nga të dhënat e para të policisë, mësohet se shkak për rënjen e zjarrit është bërë një defekt në sistemin elektrik të mjetit, i cili ka provokuar dhe flakët e zjarrit, ndërsa dëmet e shkaktuara kanë një vlerë të konsiderueshme. Por në të njëjtin fshat, rreth orës 2 të mëngjesit, ka rënë zjarr në korridorin e katrit të katërt të një pallati, në derën e familjes së shtetasit NG. Kanë qenë banorët të cilët kanë sinjalizuar zjarrfiksit dhe fal ndërhyrjes së shpejtë të këtyre të fundit nuk janë shkaktuar dëme, kjo favorizuar edhe nga porta blinduar e banesës. Duke ju referuar faktit se zjarri ishte pranë derës të një familje, policia ka dyshime për një zjarrvënje të qëllimshme, ndërsa po punohet për të sqaruar rrethanat e ngjarjes. Megjithatë, situata në Lezhë nuk duket as pak optimiste, pasi edhe për këtë rast nuk ka asnjë të dyshuar për zjarrvënje, ndërsa ngjarjet e mëparshme vijojnë të kalohen në heshtje.